Miqtë e mia, kur I kthehemi sërish bashk, jemi në transmetim të drejtë për drejtë në hapësirën e fundit për ditën e sotme, siç është hapësira e mjekut. Sot do të përqendrohemi përsëri me vëmendjen tonë edhe tuajën në botën e laboratorit. Unë ju uroj mirëseardhjen sërish në këtë hapësirë tonën, mjekës e laboratorit Genta Dedej. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që me spunëve të shumta pranon të vish dhe të japësh këshilla për shikuesit tanë. Faleminderit, është kënaqësi. Në fakt sot vendosëm që të përqendrohemi tek një temë e cila është shumë aktuale dhe ka të bëjë me stinën, virozat e stinës. Sigurisht që dhe laboratori ka pjesën e vet shumë të rëndësishme në këtë aspekt për të specifikuar dhe për të mos ngatruar patologji të tjera me virozat e stinës apo jo. A mund të ndërhyjë laboratori në diagnozën e virozave? Shumë e drejtë mënyra se si e orientuat pyetjen, është shumë e vërtetë që laboratori ndikon në diagnozën e virozave të cilat janë pafund. Por, për shkak se ne sot do flasim për virozat stinore, le të përqendrohemi në këtë kategori smundjesh. Dje që viruset janë disa agjent të cilët ka një strukturë të veçantë dhe që kur bie në kontakt me njerëzit, krijojnë disa shqetësime, nga më të lehta deri tek të rëndat, më të komplikuarat. Diagnoza e situatave të virozave vjen në dy forma. Forma e parë është eksperienca klinike, pra manifestimi I shenjave klinike tipike që kanë virozat në përgjithësi, të cilat mjeku klinicist I njeh shumë mirë për shkak të eksperiencës dhe manualeve që përdor, dhe në këtë mënyrë dhe trajtimi është I bazuar në këtë lloj vlerësimi, dhe vlerësimi I dytë është vlerësimi laboratorik. Viroza stinore janë viroza të cilat ne I kemi në kontakt dhe shfaqen disa herë në vit, në periudhën e dimrit, në stinën e ftohtë, ku paraqiten 3 deri në 4 epidemi virale ose dhe më shumë, dhe në periudhën e verës, ku ne kemi viroza gastrointestinale. Afrimi laboratorik në këto momente, pra tash do tjetë në momentin kur pacienti nuk po I kalon shqetësimet që janë tipike të virozave. Pra, pasi pritet që të kalojnë 3-4 ditë me shqetësimet tipike të një viroze që është në qarkullim dhe simptomat klinike persistojnë, atëherë ky është momenti në të cilin pacienti drejtohet tek mjeku dhe paraqitet nevoja për diagnozën e laboratorit. Po. Cilat janë disa kriteret kur duhet bëjmë analizat në rast se ne kalojmë një grip? Atëherë, siç e tham, pra, momenti I parë është momenti I vlerësimit klinik. Mirë, po çfarë bëjnë virozat në organizëm? Virozat shoqërohen me ulje të imunitetit. Të imunitetit si lokal, pra, në vendin ku ato takohen dhe përqendrohen, ashtu dhe në imunitetin e përgjithshëm. Komplikacionet më të shpeshta janë komplikacionet që lidhen me bajamet, domethënë kemi infeksion të bajameve nga zhvillimi I infeksioneve sekondare lokale, pra streptokok, stafilokok e me radh, prekja e rrugëve të mëposhme të frymarrjes, siç janë bronshitet, që kalojnë në format vira, në format bakteriale, pneumonit bakteriale. Mund të kemi probleme në sistemin urinar, pra me infeksione urinare. Në raste më të agravuara mund të preket edhe sistemi neurologjik me meningitet, të cilat janë fatale shpeshherë dhe që patjetër ka nevojë për një diagnozë menjëhershme laboratorike. Bashkimi I shenjave klinike por I konfirmuar dhe e theksoj këta me anën e laboratorit, ne na jep terapi të sukseshme tek pacienti dhe menaxhim të sukseshëm të situatës. E po, si mund të verifikojmë të komplikacione nga ana laboratorike, ndoshta të specifikojmë? Po, atëhere, si që thamë, pra, komplikacionet e para janë komplikacionet e rrugëve të frymarrjes. Virozat në përgjithësi zgjasin 3 deri në 4 ditë dhe kanë shqetësimin karakteristik të temperaturës, e cila në disa raste mund të shkojë edhe rreth 40 gradë. Pastaj kemi një entje të bajameve, kryesisht këto simptoma paraqiten tek fëmijët, sepse ato për shkak se imuniteti tyre është akoma në variacion në rritje sipër dhe prekja është më evidente se sa tek moshat e rritura. Dhe kemi një entje të bajameve, një blokim të rrugëve të frymarrjes, pra me koll, me pra shenjat e laringitit ose të faringitit. Atëherë, kur është momenti? Pra thamë që momenti është nëse këto shenja persistojnë më shumë se 3 deri në 4 ditë. Temperatura nuk ulet,
Në bajamen e shikojmë pika të bardha që mund të jetë qelbi, në format purulente. Bllokimi në frymarrje është më I agravuar, domethënë fëmia ka koll ose pacienti ka një koll e cila është dominante, ka bllokim të frymarrjes, fillon sekrecionet, temperatura pra domethënë kalon ato shenjat karakteristike domethënë të virozave ose kemi një urinim të shpesht, mund kemi entje syshe, mund të vi për shkak të glomerulonefritit ose prekjes së veshkave, që na jep me rritje të albuminës dhe kemi entje tansive ose të syve e me radhë. Pra ky është moment shumë I rëndësishëm që mjeku klinicist mbështetet tek laboratori. A duhet pacienti që të duhet këtë marrë mjekim apo jo para se të bëjë analizat? Sepse këto kushtet janë të rëndësishme, kemi diskutuar dhe herë tjetër. Po, pa tjetër. Mjekimi I virozave është një mjekim absolutisht dhe përfundimisht simptomatik. Do me thënë, mjekimi I virozave në fazat e para është vetëm për të lehtësuar shenjat e virozave, pra për të ullur temperaturën gjithë grupin e preparateve që ullin temperaturën, për të qetësuar edemën ose entjen e rrugëve të frymarrjes, gjithë preparatet që gjithçka e kanë në përbërjen e tyre me përjashtim të antibiotikve, për çrregullimet e tjera të spazmave bronkiale, sidomos tek një pacient që është alergjik, dhe që njifet si tillë, përdorimi I pompave dhe gjithë shuruprave përkatës për trajtimin e simptomave bazë, por jo antibiotik. Dhe nëse pra nuk është marrë antibiotik, që ky është një mesazh shumë I rëndësishëm, patjetër pacienti mund të bëjë analizat në këto moment, sepse antibiotiku është ai element që totalisht neve na e deformon realitetin dhe përveç se pra harxohen koha, dhe më thënë kemi kosto financiare, kosto laboratorike, kosto kohore, mi gjitha nuk arrim dhe të vejmë një diagnoz të sakt. Pra, I vetëmi ilaç që cili duhet jemi shumë kujdesshëm që të mos meret, është antibiotiku. Antibiotiku. Pak më parë, dëgjova që përmendët dhe problemin e imunitetit, sigurisht që virozat ndikojnë në imunitetin e njeriut. Kemi dëgjuar pak për mononukleozën infektive. Çfarë është dhe si mund të ndajmë nga virozat e stinës? Kjo është një pyetje shumë e rëndësishme, e cila është e nevojshme për pacientët të jenë në dieni, por mbi të gjitha mjekët klinicist. Mononukleoza infektive është një lloj virusi I veçantë I cili transmetohet nëpërmjet ajrit dhe kontaktit të ngushtë të pacientëve. Është një viroz e cila shfaqet kryesisht në stinët e ftohta, por që mund të jetë, domethënë, e pranishme edhe në stinët e tjera, stinët e tjera gjatë vitit, prek çfarë do lloj moshe, pra si fëmijët ashtu edhe të rriturit, dhe karakteristika e saj është ulja e imunitetit, që do thotë, ky pacient që preket me mononukleozën për një periudhë shumë mujore, po ndonjëherë, nëse imuniteti është shumë I kompromentuar, mund të shkojë edhe një vit, ky pacient ka vazhdimisht shqetësime. Është shumë I ndjeshëm. Po, është shumë I ndjeshëm dhe ndaj virozave të tjera që janë mund të prekin që qarkullojnë, ndaj infeksioneve dytësore që mund të jenë për shkak sepse për shkak mund të kemi një fëmijë që është në kontakt me grupin e tjerë të fëmijëve dhe ka rënë një viroz, ka rënë një epidemi e grupit të streptokokut e kështu me radhë, pneumokokut dhe është një pacient I cili vazhdimisht ka shqetësime dhe probleme. Po, doktoresh, do t'ju ndërpres pak në përgjigje sepse kemi një telefonat në studio direkt, mesa duket një shikues ka një pyetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që po telefononi zonjën. Cili është shqetësimi juaj? Shqetësimi im është ky. Sa herë më dhe gripi, kam qelbëzim bajamesh, edhe kam një dhimbje në krahror. Pra sa herë që ju zë gripi keni këto shqetësime? Po, po. Jeni kontrolluar ndonjëherë, keni bërë ndonjë vizitë ose keni marrë ndonjë mjekim? Po, kam bërë vizitë disa herë, po këtë kam kronike gjithmonë. Tani nuk e di, po kam edhe një diagnozë tjetër që jam me zemër edhe kardiake. Kam valvul prolaps. Mund t'i bëj një pyetje? Po, doktoresha dëshiron t'ju pyes. Po. Përshëndetje. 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 Atëherë pyetja ime është në lidhje me bajamet. Ju thoni që, domethënë, keni dhimbje fyti apo dhimbje bajamesh? Po. Çfarë keni bër, çfarë hapash keni bër për ta sqaruar këtë problem? Kam shkuar te mjeku dhe kam marrë gjithmonë antibiotika, asgjë tjetër. Asnjë analizë? Jo, analizë nuk kam bërë. Analizë nuk keni bërë dhe ndërkohë keni marrë antibiotik. Po, e kuptoj. Faleminderit zonjë, do përpiqemi t'ju sqarojmë. Faleminderit për pyetjen.
Një rast tipik. Atëherë ky është rasti tipik dhe në fakt ky është edhe mesazhi që duhet japim sot pacientëve. Për fat të keq shpesh herë ndodh që mjekët klinicist nisur nga virozat në qarkullim japin mjekime pa u bazuar në analiza. Për fat të keq ky është një fenomen që po vazhdon. Pa u thelluar pa u thelluar në diagnoz. Po tani përfytyroni, pacienti bie në kontakt me viroza 3-4 herë në vit. Të marrësh 3-4 herë në vit antibiotik, vend e pa vend, krijojmë një situatë që është shumë e rrezikshme dhe quhet rezistenca bakteria ndaj antibiotikëve. Bakteriet në këtë rast nuk kanë më, domethënë janë më të fuqishme se sa antibiotiku dhe në momentin që do duhet vërtet të marrim një antibiotik, nuk do kemi më zgjedhje. Atë rezultat. Dhe ky është edhe mesazhi, domethënë edhe I Organizatës Botërore të Shëndetësisë, e cila thotë jo antibiotikëve, po probiotikëve. Pra, është një moment shumë I rëndësishëm që të ndërgjegjësohet më në fund popullata dhe të ndërgjegjësohet dhe sidomos kujdesi shëndetësor parësor, që një pacient I cili aq më tepër paraqitet më shumë se një herë në klinik për të njëjtën një shqetësim, pra ka nevojë për të bërë diçka më shumë. Dhe ajo çfarë më ka habitur në përgjithësi dhe gjatë eksperiencës time është se ka mjek të cilët e egzagjerojnë me analiza, të cilat mund t'i menaxhojnë paktën në momentin e parë shumë thjesht nga ana klinike dhe ka mjek të cilët e neglizhojnë totalisht laboratorin duke I pasur të gjitha shenjat që ky është një pacient që duhet patjetër të bëj analiza. Dhe egzagjerojnë me antibiotikët. Kalojnë në ekstremin tjetër. Antibiotikët. Antibiotikët kanë efekte anësore në gjak duke filluar kandidozat gastrointestinale dhe thash edhe rezistencën dhe antibiotikëve në përgjithësi dëmtojnë organet më të rëndësishme të trupit duke dhënë sidomos lëndim të mëlçisë, lëndim të veshkave, po ndonjëherë se varet edhe nga lloji I subjektit mund të prekin edhe palcën e kockave dhe madje do doja të dilja edhe një herë tek mononukleoza infektive. Po, të bëjmë lidhje mes dy problemeve. Për shkak se ky është një pacient, ky që vazhdimisht ka imunitet të kompromentuar, pothuajse prej deri edhe më shumë se sa 6 muaj. Ky është rasti që përdorimi I antibiotikëve është I rrezikshëm. Tek rasti I mononukleozës infektive. Kur ngatrohet, por mos e kur nuk evidentohet siç duhet. Po, dhe mjafton një analizë e thjesht laboratori, pra një analizë gjaku që e diferencon këtë pacient nga pacientët e tjerë që është me mononukleozë infektive dhe ai është totalisht duhet mbajtur në observacion dhe me tretim konservativ, po. Jo antibiotik kot më kot. Kemi edhe një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Isha interesuar që të bëj analizën e mononukleozës dhe doja të dija çfarë rekomandimesh më jep te mjekja para se të zhvilloj analizën, do të ushqem apo nuk e di. Faleminderit shumë për interesimin. Atëherë, analiza e mononukleozës ka dy antikorpe që quhen imunoglobulina G dhe imunoglobulina M. Këto dy antikorpe rriten forma M në fazën akute, që shkon brenda 7 deri në 10 ditëve që pacienti dyshohet për mononukleozë dhe ajo pastaj konvertohet, transformohet në formën G, e cila tregon që pacienti është mbartës I kësaj sëmundje dhe vazhdon, domethënë në vazhdimsi. Është analizë gjaku. Pra, është analizë gjaku dhe ka dy antikorpe të mononukleozës, të virusit e Epstein-Barr virus. Ne folëm pak për mononukleozën, sigurisht dolëm dhe tek mesazhi I Organizatës Botërore të Shëndetësisë që ka lidhje me mjekimet, pra jo antibiotikëve, probiotikëve. Ndalim pak të tek pjesa analizave, duke qenë se ajo është më e rëndësishme. Janë të domosdoshme analizat patjetër për të vendosur për llojin e mjekimit? Atëherë, analizat janë të domosdoshme në fazën e dytë. Pra, mbasi kalon një 3-4 ditësh që pacienti nuk po I bie temperatura ose ka pra aglavin shenjat, por ato mund të shfaqen edhe një javë më mbrapa. Pra, pacienti duke sikur qetësohet mbas 3-4 ditësh dhe kalon disa ditë, domethënë në një gjendje më të qetë, sepse ndërkohë ka marrë gjithë ato antigripalët e me radhë, fillojnë të shfaqen disa simptoma, të cilat janë të reja. Po. Dhe kjo është koha në fakt e inkubacionit, e quajmë ne, në të cilën është koha që bakteriet e ndryshme në ato vende ku ka dhënë goditje virusi fillojnë dhe zhvillohen. Dhe është momenti tashmë që jo, një minutë, domethënë nuk kemi të bëjmë me përsëritjen e një viroze brenda 10 ditëve, nuk mund të jetë, atëherë mund të jemi përballë një komplikacioni sekondar. Dhe është shumë e rëndësishme që
këto ketë një lidhje pra shumë të thjeshtë midis mjekut, klinicistit, cili duhet i di shumë mirë, analiza që duhen referuar në laborator dhe pacienti merr mjekimin e duhur. Pra, më mirë presim edhe 2 ditë më shumë për një analizë mbjellje ose disa orë sepse analizat e gjakut për testet që në fjalë dalin brenda ditës, presim diçka më shumë dhe marrim një mjekim të saktë. Duhet të bëjmë një konkluzion sepse jemi në fund të kohës, na kanë ikur minutat shumë shpejt. Gjithmonë, atëherë konkluzioni është ky. Pacientët duhet të mos menaxhohen gabimisht nga shërbimi shëndetësor, parsori sidomos. E dyta, duhet të hiqet fenomeni i marrjes së ilaçeve nga pacientët në farmaci, domethënë pavarësisht mjeku direkt te farmacisti, po. Aty dhe e treta, laboratori është Chelsea që na sjaron të gjitha hallkat pikpyetjet për problemet që persistojnë në vazhdimsi. Doktore, shumë faleminderit për gjitha këshillat tuaja. Ju urojmë punë të mbarë dhe ju pres përsëri dhe herë të tjera në studion tonë. Faleminderit. Miqtë e mi dhe unë ju falenderoj që na ndoqët në këtë bisedë dhe në të gjithë harkun kohor të emisionit të sotëm. Ju përshëndes, shihemi sërish nesër në orën 7:30.